publiku, Eduard Tropiti ima entuzijazam. Vid pa zviti pa mesni procesi pune kangulse, le teje pasionante, te lati arite shum shpejt atë që ndërronte, por dhe premtonte se arti dhe puna e ti. Si arti dhe puna e mirë janë dikurse. Rezonimin e parë të këti ndikimi e shikon tek shokët, por dhe tek të afërmit dhe të vlata godit. Është vetë familja e ti që bëhet tashmë protagoniste e shumë shfaqjeve të cirkut të Tiranës. Shumë, tashmë me durimet dhe përgëzimet e klientelës së vetë.